Po tash, asun se dija të ta bojnë takimin e jo, këta me zveti mujnë me kalzu, po sa kuptova unë, rigoni ke i pak naqën me kushtet që ja ka qitë qendresa, që ashtu më dokë. Se dha kjo po lëp kushtet ta për takim. Atë kumë qitë kushtën ty a? Jo për kushte, po dyqysh falë ka qashtu si se sëmë lev, dyqysh se e dyshem do valen, kalen i ovë, nga me shpa, ko veç një sekund ja falë të ja po fullë në vlosë. Ani veç ka dole qitë se me mujë të fullë. Po qesë për mojë qesë të fullë me mujë të fullë. Ani ka dole që të të e bora, anë që të të najdyte. Po valen, në një ovë ka lejt ash nuk mëjë gjithë dhëtë me këshirën a uftu, uf kja ko qef, as ko qef. Që ko qefën që ku jam, që dënë ma në lullë, lirëshlet a në lënë. Unë si nërkom në ajo kësoj pas një. Me si tu e sfërcu ti për ma në lullë. Jo, unë së sfërcaj heq, aje e sfërcu me kuft, pe daki këtë që herë dhe të ju përlo me mund pra pasken. Për çka, jo mëre, për mu së është problem. Unë që pas ka qika, edhe një ka orë si drita, mashallah. Po, nësë rruka me ty, të janë njëse të folë për mu, ku i di unë që a i thove valonet. Ta është edhe në ke... E kërët janë njëse të folë, jo vetëm për ty. Unë kur dalë për i shtujnë pa usë, kur dalë për i shtujnë pa usë me valonin, këm qef me fullë diçka private, me pushu për emisionin, se që ata është pa usë. Po, që Tha unë në qashtu në takim nuk du me dalë me kushte. Kushte? Qëfar kushtit këmë qështë? Pash kushte, po jëmë pozicion, a beden që ishtë, po di që shme të kalëzu, po dësë shë me të lutë, e vlo, jo që ishtë, jo tek. A më ke lutë i mund, ke thonë, hajde përdojnë me mojë takimin? Jo, në s'ku lutë, po të që një ova, më ke thonë mu, hajde përdojnë me mojë takimin. A më falën e nuk kam falë, kërkush të më ka thonë, më kena me dalë me bëgë të takim. A dhëtë me thonë dikush, a? Po të pëse së punë të ti mu, po në me thonë ty pra? Ti më thaj mu, apo dollim ta kem, thash po. Po okej, unë asë nuk të këmë qitë kushte, kur gjë heq? Asë nuk këmë thonë, po du me mojë takime? Ajde së më këmë lem pozit keqë, më pozit shtirë. Asë kur gjë heq? Mu më do këtë valon që shkëndijat e Rigonit kam fillu me u fokusu në tjetër. Në tjetër dy verzione janë, ju kisha lutë me mani mua dhe ju si kandidat që ka përshinin këtë punë, dy verzione që ka përshinin këtë punë, ose përzgjedhja është mas për ja fjallin analistave Samet, se që unë atë bikarate që tu të rëgjëtë. Qëtë si? Samet, që ku është gani aty organizatoria, të kapë qëtë preja është përveshi? Ja, se qëtë e sen, tha. Në regullë dhe me. Okej, sërëzisht imi të folë, mos të aprishim, mande e marrë dhe mendimin ju i që shpërshini këtë situatë, analistat ma spigu, dy verzione i shaon, një verzione është që këtë janë të ubo për lojë që me pas debat këta dhe më konë këtu si aktor kryesor, ta kry, edhe verzioni i dytë është ajo që e tha Antigona që Rigoni i ka ndru fokusi, i ka dalë honare. A di kërë thash pi honë se qek, gjys, tre qek e plot. I ka dollë unare dhe i ka dollë një pëlqim tjetër sa po shojnë. O, dhe di që së është të interesu për që ata në ngrejnë aso në qak. Shumë, arin që ishtë ty nuk besot se shumë i luash, në këmenuf që i ki ndryshë, ama ki ndryshë po dalë rigan. Në ashtë alë ma vu ndryshë në halem ma shumë ndime. E di në ku i ki tipikat e që më stanin. A e den? Po, po, krejt për di. Ku? Krejt, nej, po, hajde thuje, ku? Që s'po du me folja dhe qka? Po, s'po deshe t'i këtë të kriju për vete. Po, vlo, t'i pjanis vet i porit, anë i vjen shkritu, mu gju, qka t'thash më rëne? Po, s'pjanis kërkush, po, t'i po kishë që m'anullu, o, hej, hajde, anullu ma shpejt, a pëdën m'anullu, po, është zutna, a pëdën m'anullu, vesh falj. E anullu e takimin. Që ka që ka laja në një loj. O valon, po ki përko qef me anu du takimin e di unë pse? Se kësi të kamatja? Komentem e të kru dhe se që e një mërë të. Që që në ta ka zekë? Një e komen e vetë s'pinja. A po dënë me dollë nesën me gjiru takimin? Jo, e ka anu lu vajzda takimin. O kërë, i gojnë. Ti e veç që se kam, për ti pse po mi gjunë mu, s'u në ka thonë rej sa me dollë me bo takimin. Oj, ma fjosh, këti vetë e anu lej takimin, a the vetë. S'u në thonë kryen veti, unë paton Antigona, paton Valoni. Që shpo thute? E ke vetë na jërë. Që kjo është që produksioni, në fillim, visë sa me thonë me bo takime, nuk i lojmë u bo takimet, sepse kem po që i në bo për zhje dhe për shpetë. Jo, veç e në loja s'kom posë.